Gjovalin Mikaj nga fshati Pukë, Malësi e Madhe, kam i hëllëm ka i gruaja, ma ka marrë djalin, ka 2 ditë, nuk po e gjej rrugë zgjidhje kurkun. Te policia nuk më kanë dhënë rrugë zgjidhje, kam shku, kam nej një natë, gati tonë natën, deri 11 sahati, edhe nuk më kanë zgjidhë problem. U kërkoj ju për jo djalë, me ma gjetë, gjithë kutin, se nuk e di a ka mujt me e shita, se di ku ndodhet për momentin. U kërkoj se shteti i ka mbonë devencim edhe kur qfe përgjigjet e në botë, as Malësia e Madhe, as Shkodra, nuk më ka dhënë përgjigje. E kam majt 3 muaj, 3 muaj djalin, ka ik në Itali, ma ka lënë te kisha madhe, ka shku, ma ka lënë rrugë të madhe, djalin, e kam majt me sakrificë e me mund. Për një djalë, du me dhonë jetën e jap jetën. Ju kërkoj që me ma gjetë një djalë, edhe dua vetëm djalin, jo gruan. Me mua nuk ka punë ma, me mua jo, se ti në jeta as nuk hanë buk me mua kurrëherë. Veç për punë djalit. Për punë djalit nuk po gjen rrugë zgjidhje as në shtet, as kurkun. I kam thirr Malësinë e Madhe, kam thirr Shkodrën, i kam kontaktu të tonë, nuk më kanë zonë rrugë zgjidhje, më kanë thonë me prit, kam prit deri në 11 darkës aty, edhe nuk po gjen kurrë rrugë zgjidhje. Kur ke kontaktu për herë të fundit? Për herë të fundit kontaktu me i fjalë qysh të pardjet që më ka ik, kam kontaktu në tam, ka thonë mu ti je legen, i Alena më ka kërcënu, më ka thirë një vajzë, e ka marrë një vajzë me makinë, edhe e më ka thonë që nuk ke punë me mua, je pisanjoz, je legen, i Alena ke me Keni pas probleme? Probleme në fakt kanë nis pak problemet ma përpara, kanë nis, po konflikte dobta. E kanë qitë familje vetë jashtë, e nuk ka as mbrojtje familje, ka lënë dy varzat në Itali, ka dy varza në Itali, Ajo? Po ajo, ka dy varza në Itali, edhe unë nuk jam ken dijeni për qa ka ndodhë. E me fjalë më ka thonë, du marrë me taku djalin, për hir djalit, du marrë mu bashku. Ka pas martesë tjetër? Po, ka kene martu me tri herë. Po, a kene martu me tri herë, edhe unë për një herë e kam dit, po për tri nuk e kam dit unë. Nuk e qenë dijeni që ka Nuk pas jam ken, vajzë. Nuk jam ken në dijeni. Edhe kështu si më ka kërcënu, edhe më ka bën dhe dënuç me polici, më ka thonë më ka rra, nuk i ka marrë gjykata për bazë asnjë gjë, kërkesat e saj, edhe ajo problem edhe diçka me krye, nuk është normal. Prej sa kohë jeni bashkë? Ka 3 vjet, 3 vjet e gjysë. Po, 3 vjet, disha 3 vjet e pak. Kur ka nis problemet? Problemet kanë nis tash një vit. Tash një vit kanë nis. Cila kanë arsyeja? Arsyet janë ken, arsyet e saj, kam pas një probleme me sakrificë, me mund, kam nej, jam shkput me familje teme, me babë tem jam prish, me familjen teme, jam prish e çdo gjë, veç për hir të saj, me fjalë edhe me rrit një djalë. Keni dyshime? Dyshime nuk kam, po dyshimet i kam që e ka marrë dikush, me i fjalë, e ka rrejt dikush e ka marrë. Unë du këtë djalin, nuk du ata, nuk du me ja dit hiq se kush ajo. Unë du djalin, mu nuk im intereson arsye se se ku ka i. Keni kontaktu me telefon me ta? Jo, i ka dalë fikun telefoni, tash 2-3 ditë i ka dalë fikun, nuk Po kam. me familjarët. Me familjar po, më kanë thonë do na djalin, për vajzë nuk na intereson, i kam vunë dijeni, babe nane çdo gjë, e më ka thonë veç do na djalin, për vajzë e kena si dekun, për atë punë, e kena dekun krejt, zënë se vajza jone e dekun.